Fotot 18 vite më e vogël, zbulohet kush është dashura e stresit, sonte ishte. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Pak ditë më parë, reperi Stresi zbuloi se është në një lidhje dashurie duke publikuar një foto krah partneres së tij. Edhe pse Stresi ka zgjedhur që të mbajë mister identitetin e vajzës. Albeu shkruan se vajza quhet Zenida dhe është 18 vite më e vogël se reperi, ajo ka mbushur 18 vjeç në muajin korrik. Kujtojmë se para Zenidës, Stresi ka qenë në një marrëdhënie me Kesin.